24 do të flasim sot për protestën e opozitës, të thirrur më datë 12 korrik, menjëherë pas marrjes së vulës. Nga gjykata e apelit, vendimit, opozita ka vendosur që të bëjë një grumbullim dhe një protest në ambientet para kryeministrisë në bulevard në datën 12 korrik. Por për diskutuar më gjerësisht për situatën brenda Partisë Demokratike pas marrjes së vulës, kemi pasur diskutime nëse do të ketë antar nga grupimi Bashës, cili do t'i bashkohen grupimit të Berishës, ka patur prej tyre që janë larguar si zoti Alibej apo zoti Çollaku, i cili ka deklaruar se do të qëndrojë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Ne do të kemi një diskutim në Skype, një komunikim të drejtë për drejtë zotin Agron Gjekmarkaj, nën kryetari i Partisë Demokratike. Zoti Gjekmarkaj, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit ju. Fillimisht, zoti Gjekmarkaj, jashtë temës së protestës, duhet ju pyes për aktualitetin lidhur me aferën e zbuluar nga Prokuroria e Tiranës në Spitalin Onkologjik pranë QSUT-s ditën e sotme. Një ngjarje vërtet e rëndë ku shëndetësia falas e trumbetuar në këtë rast rezulton që është një pazar i mirëfillt me jetën e të smurve. Mjekësia falas e kësaj qeverie ka qenë thjesht një postulat propagande, një gënjeshtër, nga gënjeshtrat e mëdha, dhe i ka kushtuar shumë, le të themi, shëndetit publik. Ajo që ka është e vërtetë tek qeveria është sterilizimi dhe korrupsioni me sterilizimin, i cili po menaxhohet, mendoj unë, me sy shkelje nga ana organet e drejtësisë, jo ashtu siç duhej të menaxhohej. Dhe kjo që ka ndodhur sot, që është zbuluar sot, të jep një shqetësim në disa përmasa, do të thoja unë, në radhë parë, si ka mundësi që në planin njerëzor, një mjek që ti mundi i beson jetën, të luaj ka shumë me jetën e një njeriu ose me jetën e disa njerëzve, thjesht për të bërë para më shumë. Dhe nga ana tjetër, shqetësimi shkon që ky korrupsion, i cili është njerëzor dhe profesional në këtë rast, është me i strukturuar, është i përhapur, është në nivellet larta, shkon të qendrat e komandimit. Dhe e them kjo, unë nuk dua t'i përfshi të gjithë, sepse faji është individual, nuk është kolektiv ndoshta, por sepse ne kemi shumë mjek mirë, shumë mjek të Zotë, shumë mjek që jetojnë me djersën e badhe dhe me rrogën e tyre u shërbejnë qytetarve, por kjo që ka ndohur sot, ku villet jeta e njeriu, ku villet paraja, është një poshtërsi njerëzore, është ndoshta një nga simptomat më të këqija që shfaq sot mjekësia shqiptare, por në tërsi, le të themi, simptomat që po përhapen kudo që korrupsioni është kaq legal, është kaq i përhapur, është i vetmi mjet për të kryer punën në Shqipëri. Edhe kjo lidhet me konceptin se si vendi qeveriset. Zoti Gjekmarkaj, si mund ta kapitalizoj Partia Demokratike gjithë këtë situatë që ju përmendët, kanë qenë të her pas herë ta skandalet, qoftë në shëndetësi ku kemi dhe koncesion të posaçëm për dy prej kemi komision të posaçëm për dy prej komisioneve, pra ka patur skandale të publikuara nga mediat, zbulimet prokurorisë, të SPAK-ut, kemi një ish ministër shëndetësie i cili paraqitet çdo të premte në SPAK, është ende me detyrin paraqitje, por nga ana tjetër, si mund ta kapitalizoni ju politikisht këtë situatë? Ne më shumë se sa duam ta kapitalizojmë politikisht, ne jemi të shqetësuar për qytetarët, jemi të shqetësuar për Shqipërinë, për nivelin prej oktapodi dhe tentakula që përhap kudo korrupsioni dhe për më tepër ku aty është me ndjeshëm si që është rasti mjekësis dhe më shqetsus. Që është si do të kapitalizojnë qytetarët, si do të kapitalizojnë Shqipëria për të patur me pak plagë nga kjo që pam sot ose shumë tjera që i kemi trajtuar në të shkuara. Sigurisht që opozita është në krye të shqetsimit qytetarë, është në ballë të protestës dhe i ftojmë të gjithë të bashkangjiten asaj, sepse sa do paknajësi të kenë apo qortime ndaj opozitës, është e vetmja mënyrë që të ndryshojë realiteti politik dhe bashkë të realiteti social në Shqipëri. Vetëm Partia Demokratike dhe opozita, mendoj unë, mund të japin zgjidhje disa prej shqetësimeve kryesore që sot ngre Shqipëria dhe shoqëria pas 12 vitesh keq qeverisje të Edi Ramës. Çfarë si e ndryshe kjo protesta 12 korrikut? Kemi parë me dhjetra protesta në vitet e kaluara, ndërko kemi sërish një protest para kryeministrisë, duket si një skenari për sëritur. Çfarë elementi ka ndryshe? Ne jemi në një vit delikat. Jemi në vitin elektoral dhe shohim që reforma zgjellore po bllokohet nga qeveria. Shohim që shteti është i angazhuar maksimalisht
për një manipulim të procesit zgjedhor duke mos reflektuar asnjë prej shqetësimeve të OSBE Odirit. Shohim që gjithë struktura e pushtetit, pushteti lokal, institucionet e ndryshme mund të përdoren përsëri si killera për zgjedhjet politike në Shqipëri. Në këtë kontekst, opozita po mobilizohet, por i ngrihet fuqishëm, do ta demonstrojnë protestën e 12 korrikut, që do të jetë e madhe, do të jetë paralajmëruese në mënyrë që askush mos guxojë të tentojë një proces elektoral të manipuluar. Ajo do të ketë një thirrje të fuqishme për çdo që do të dëgjojë, për ndërkombëtarët, por drejtpërdrejt për qeverinë që e vetmja mënyrë për të krijuar një klim besimi në rrëpullisjen e madhe ku gjendet sot Shqipëria është të shkuarit konsensual drejt një qeverie teknike. Është dhe një show force për ndërkombëtarët, pra për të treguar që opozita juaj, që ju përfaqësoni, është ajo e vërteta dhe ndoshta kërkoni një ndryshim qasje duke qenë se e përmendët. Opozita jonë është e vërteta dhe vetmja, se këtë dini ju e dini ndërkombëtarët, nuk ka arsye që ne të tregojmë asnjë show force ndaj ndërkombëtarëve, ne ato i kemi partner, i kemi aleat, i respektojmë, do donim që kështu të respektoheshim ose të dëgjoheshim prej tyre. Ne e dimë që në vitin 2020 ata u bën garant në mirëbesim për kodin zgjedhor, për reformën zgjedhore, e cila pasaj një anshëm nga kryeministri dhe nga majoranca e asaj kohë dhe e kësaj kohë u prish me disa kamikaz në parlament, u ndryshua kushtetuta, u ndaluan koalicione zgjedhore me qëllimin e vetëm që të ndalohej rotacioni. Nuk ka patur në Shqipëri kurrë në 34 vite një qeveri as të majt, as të djathtë që është investuar ka shumë të ndaloj pandershëm rotacionin me çdo mjet. Është hera e parë që ndodh një qeveri e cila ka qëllim në vetvete jo shërbimin e qytetarëve, jo fitimin ndershëm të zgjedhjeve, por pandershëm ndalimin e rotacionit. Dhe kjo protestë është paralajmëruese pikërisht për këto shqetësime që ka opozita, por që ka më shumë në Shqipëria. E qartë. Ndërkohë, në këto 3 vite ka patur një shpenzim të energjive nga ana e opozitës në luftën brenda saj dhe e cila përfundimisht ka konkluduar në vendimin e disa ditëve më parë, ndoshta javëve më parë, për dhënien e vulës nga ana e gjykatës së apelit për Partinë Demokratike. Sa energji kanë mbetur për të përballur me armikun e vërtet të opozitës, me majorancën? Është e vërtetë që ne kemi konsumuar një kohë të caktuar, jemi marrë me veten, por unë përpiqem ta shoh edhe këtë që ka ndodhur me një sens reflektimi, do të thoja. Kjo i ka shërbyer Partisë Demokratike për të mësuar nga vetvetja, për të qenë më e hapur, më demokratike, më diverse, për t'i dhënë ato formula moderniteti që i mungojnë bashkësisë, por i kanë munguar shoqërisë si koncept antropologjike e politike, bashkimin e diversitet ku ti mund bashkohesh në kauza opozitare të mëdha. Dhe këtu mund të përfshihet një gamë e madhe duke filluar nga socialistët që janë dëshgënjur nga Edi Rama dhe gjithë pjesa tjetër e shoqërisë nga ajo pjesa grillë deri tek ekstremi i djathtë, duke ruajtur nuancat e veta, por që duan ndryshim në Shqipëri duke investuar besim tek Partia Demokratike dhe tek kjo qeverisje. Po kaq i ka vlejtur edhe shoqërisë, i klasës politike në tërësi për të emancipuar vetveten dhe besoj që sot ne kemi përmbyllur këtë fazë të vështirë, ka optimizëm te Partia Demokratike, ka energji, ka dëshirë për të komunikuar me shoqërinë, për të hapur ndaj saj, për të bashkëpunuar me elitat e vendit, për të ftuar ata në programin e vet kulturor, arsimor, mbi gjitha ekonomik, integrues, atë që departamentet e Partisë Demokratike po e përgatisin, në mënyrë që krahas njerëzve të cilët meritojnë besim, ata që janë aktualisht figurat Partisë Demokratike, por edhe tri që do t'i bashkohen asaj me një program modern, solid, që u përgjigjet kërkesave të Shqipërisë, ti sillin këtij vendi ndryshimin që meriton në zgjedhjet e tjera. Figurativisht, është rikrijuar opozita nga hiri i saj pas këtyre 3 viteve betejë? Partisë Demokratike fati ka taksur një marrëdhënie si tanteut me tokën, do të thoja që her pas here është dashur për arsye të ndryshme nga goditjet, nga kundërshtit historike që ajo ka patur, sepse ajo erdhi në skenë në vitin 1990 kundër historisë, kundër një klase komuniste politike, kundër një mentaliteti, dhe themeloi shtetin e së drejtë, Shqipërinë Europiane, Shqipërinë plurale, dhe gjitha këto kishin shumë armiq. Dhe ju desh të përballim me ta në vitin 97, 2001, 2005, pra Partia Demokratike ka rishpikur vetveten disa herë. Dhe ka gjetur forcën ndoshta edhe nga
goditët më dha që ka marrë. Kështu po ndodhë dhe tani. Ajo ku do po organizohet në fshatra, në qytete, dhe duke gjetur vetë vetën në kërkim të armës më të mirë për Shqipërinë. Në të gjitha këto evente historike që ju përmendët, zoti Gjekmarkaj, figurë kryesore është Sali Berisha. Mund të bëj Partia Demokratike pas Sali Berishën, a është fundi një cikli të ti, apo është ende ai që mbizotron aty? Partia Demokratike sigurisht ka patur dhe ka figurë qendrore Sali Berishën, që nuk e përcaktojnë dëshirat e një individi, as një minorance, apo një grupi tjetër më të madhë që mund të kenë qenë kundra ti ndër vite apo që janë kundra ti tani. E rëndësishme është që ky grup të jetë në Parti Demokratike, qoftë edhe duke qenë antagonist me Sali Berishën. Ne kemi bërë një betejë me Sali Berishën dhe e kemi humbur, por për hir të kësaj humbje ne nuk mund të mbanim me ri dhe të dëmtonim me tej Partinë Demokratike, prandaj kemi vendosur të njohim forcën e shumicës, forcën e demokracisë dhe të bashkohemi rreth Partisë Demokratike duke pranuar Sali Berishën si kryetar legjitim, i legjitimuar nga vota e shumë proceseve në Partinë Demokratike. Ka qenë dhe është figurë qendrore e Partisë Demokratike. Dhe besoj që Partia Demokratike e ka të i kaluar fazën e vetë më të vështirë dhe faza vetë më vështirë ka qenë kjo kohë që ju përmendët. E kemi të i kaluar, ndoshta duke mësuar se si nuk duhet gabojmë me në të armën dhe besoj që kjo nuk duhet përsëritet më. Partia Demokratike është vetëm në ecje në ringritje. Besoj e ka mbyllur fazën e vetazgjësimit dhe tazgjësimit që kanë dashur të bëjnë kundërshtarët. Sfidat e reja kërkojnë zgjidhje të reja, zoti Gjekmarkaj. Çfarë inovacioni pretendoni që të sillni në fushën politike në vend për të përballur dhe me të gjithë këto sfida, të cilat janë të reja për Partinë Demokratike? Shiko, Shqipëria ka nevoj për shumë çka, por e them një fjalë, ka nevoj për ndershmëri dhe njërës të ndershmë. Shqipërin për e mbysin hajdutët. Dhe hajdut kudo, hajdut në qeveri, hajdut në përbashki, hajdut në zyrat e shtetit. Është krijuar mentaliteti që futu merë vill dhe ikë. Dhe gjithë kjo ndonë me paranë publike, tëndën, timen, njërzve tu, njërzve të mi, njërzve tanë. Marrin nga këto dhe e qojnë tek e vetja, tek privatja. Ju keni parë skandalet e fundit që ka ndohur, se si merren miliona nga publikja dhe shkojnë në shpinë e tyre. Duke gjetur njerëz të ndershëm, mendoj unë, dhe duke u përshtatur, le të themi, edhe ligjet të vendit sipas standardit të Bashkimit Evropian, Shqipëria e gjen vetveten drejt progresit dhe kësaj. Partia Demokratike ka treguar edhe në vitin 2005. Kur u rikthye me duart e pastra dhe pati një nga qeveriset më të mira, më suksesshme, ku futi 130 banda në burg në hargu një viti, ku maksimalizoi buxhetin e shtetit dhe ndërtoi infrastrukturën moderne, futi Shqipërinë në NATO dhe liberalizoi vizat. Nuk mund të ndodhshin kurrë këto gjëra nëse nuk do të kishte një besim nga ndërkombëtarët, nuk do ta testonin vetë, nuk do ta shikonin vetë, por nuk do të ishte edhe besimi i shoqërisë shqiptare. Ka ardhur koha që i besohet përsëri Partisë Demokratike dhe njerëzve të saj, e cila, mendoj unë, i ka gjitha resurset intelektuale, njërzore, profesionale, politike, ku e ku më të mira, më dinjitoze, se sa shumë nga njërzit e sot qeverisin Shqipërinë të jetë konsumuar në harkun e 12 vite. Një pyetje të shkurtër, nëse keni mundësi shkurtimisht dhe përgjigja, folët për njërës të konsumuar në qeveri, por gjithashtu edhe në Partinë Demokratike ka njërës si rëtë kanë mandate që prej, ndoshta është mandati i tretë apo i katërt këy në këtë legislaturë parlamentare. Është e hapur Partia Demokratike ndaj alternativave të reja, ndaj figurave të reja? Unë mendoj që po, unë vetë jam produkt i një hapje të Partisë Demokratike para 3 vitesh, dhe është në mentalitetin e saj që ajo të hapë, ka bërë në 2005-ën, do të bëjë përsëri tani, është hapja dhe kërkimi i përfaqësuesve të spikatur të shoqërisë në serën e profesioneve, në botën akademike, në atë të biznesit, kudo që njerëz të cilët duan të angazhohen, të bashkohen politikës nëpërmjet Partisë Demokratike e kanë derën e hapur dhe janë të lutur të vinë patrokitur. Është qartë. Zoti Gjekmarkaj, faleminderit për bisedën, për opinionet që ndatë me ne, sinqerisht një bisedë e këndshme. Faleminderit ju, faleminderit. Faleminderit ju, nderuar teleshikues, kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme.